Përshëndetje. Këtë radhë kam bërë një video me dy liqene të mrekullueshëm që i pëlqej jashtë mase dhe që janë vetëm 40 minuta larg nga München. Quhen Schliersee dhe Spitzingsee. Janë vetëm pak kilometra larg njëri tjetrit. Schliersee uh, nuk është vetëm thjesht një liqen i bukur, por dhe një vend ku natyra dhe historia bashkohen në mënyrë të veçantë, pasi dhe vendbanimi buzë liqenit, që mban dhe emrin e liqenit, kombinohen vlerat e traditave dhe të kulturës me ritmin e jetës moderne. Në këtë zonë jetojnë edhe personazhe të njohur si ylli i futbollit mm, Manuel Neuer, i cili menaxhon një restorant malor me sharmin e vet. Zona afron shumë rrugë natyrore për ecje, ka ujëvara të bukura dhe panorama magjepse të rrugës për në malin e Wallberg. Aty ndodhet edhe një uh, Seilbahn, azo një tren nga ato me ato litarët si i themi ne që me ato kabinat e vogla që ngjitet deri në lartësinë 1620 metra duke ofruar një vozitje të rehatshme në një panoramë të paharrueshme mbi liqen dhe mbi malet e Bavarisë. Sa të mundem do t'ju bëj patjetër një video dhe me këtë pamje. Kush ka dëshirë të eci në rrugë të freskët, gjendet në shtegun për në Wallberg dhe arrin kulmin e lartësisë 1722 metra ky mal, ose mbi nivelin e detit. Gjatë muajve të verës frekuentohet plazhi, larja në liqen, temperaturat shkojnë nga 21 deri 23 gradë, jo dhe aq shumë për ne shqiptarët. Nga ana tjetër, gjendet Spitzingsee, i vendosur pak më lart dhe që është një oaz për ata që duan natyrën dhe sportin. Ujërat e tij të pastra mundësojnë notin dhe varkat, shëtitjet me varkë dhe rrugicat për skim. Ecje dhe çiklizëm e bëjnë atë një destinacion të pashmangshëm. Gjatë dimrit, sipërfaqja e tij ngrin duke u kthyer në një skenë magjike për patinazhin mbi akull, ku natyra alpine është në kulmin e bukurisë. Dy liqenet shquhen për harmoninë mes natyrës ngrohtësisë tipike bavareze, duke ofruar këtë destinacion perfekt për pushime dhe një fundjavë të këndshme. Shpresoj që videoja t'u ketë pëlqyer. Për më shumë më ndiqni dhe më abononi tek zilja. Shpresoj të shihemi së shpejti. Gjithë të mirat, mirupafshim!